Funky dope. Funky dope. E ka katuni një çoban, Kogja është djala zgan, kom harru me ju kallzu që na dy këtë njëherë bashkë kem knu. E ka nana djal hasret, edhe ty be kur n'gurbet s'e qet. Hala u met pa martu, ton ditën rap tu i knu. Unë jam Limi prej Deçani, Nipi, nipi drejt Shabanit. Jam i precit të Hishpatës, Me kali bi, midis autostradës. Ju shkoj nerva, krejt popullatës. Me kërtemin prej mëngjesit, jam ndari turin e Mercedesit. Ti mër, s'më ra n'sy knu si jam? Ja kena hek kryt aty. Qysh ja keni hek kryt? Po, Allah e pej një Bajrami, u ardhë, masi e shku ti edhe u përlja me babën edhe ja ka hek kryt bash tonit. Që e të thonë, bre? Po, Allah e pej një Namin e pas ka bu. Allah, Allah. Allah hile ky Bajrami këne jo ka sillet, a? Po bërë rujë, se po të nëzanë, se këna jo. Aj, qa ka me mbo, Allah hile. Ti një me, që ashtu të ikshin dhent në për kojshia, Po, shumë, shumë po normal, si mësu ti. I pa të mësu me ato kongë. Qa ju kënajshe ti? E zë s'dita, e zë s'njona, këtë punë mi kaloni unë. Mirë ta kum bu. Jo, vëlla, s'ta kum bu mirë. A e kuna e në Prishtinë? O, jem konë, unë veç kur vi për protesta, që shtu se adin jo, për për, një me? po, se i për qef kështu jo, adin, as nuk kom dikon atje, as kur gjonë veç. Veç për Po, protestë? kur ka vjen. protesta, që shtu, non stop vi. A, në mirë. Sheherlikja, menën qardak. Bëllë keqe koka. Ani shihe këtë tanën, me në madhe, e ka qu kryt për pjetë, kom hesap s'pe vën. Bra! Që po mangu si më shoqen kështu? Jemi të këqyrë për që di, qka me të në ditën kështu, qka ka Ma vallojnë se kjo s'është e ujtë, heq dreqe. Ama ka do me Veç fluturu, këqartë që krejt do me kra. Në të rëngë si shqiponje. Shqiponja, ka do me fluturu. Ja, përse, vallojnë e mirë, është e mirë, veç. Po, vallaj e Sa mirë të soni, është. soni pak me të Ja, soni. ishe është bukur dreqës. Gratë presin me bukën e pjekun e tamlin në dorë e me kangën në zemër. Janë këta njerëz që mbajnë gjallë jetën e malit. Në për male e në për fusha, në konak të babës, sa bjeshka u rrita. Djathin, mazën, kopen në shpi gjeta. Bashk me qingja e me dele, u jetën posht e qova. Nashta gabim, po kështu e menova. Mbas kumbonës, lojës, mërzis e gzimeve, huna filloj me muhat larg. E nisa me e kuptu që rënda është me majt peshën e burneshës e me ingu burrat e odës. Një dit u zhduka, sepse e kisha një andër, po për me u kthye prap. Jam unë, Laura Krasniqi, baresha e bjeshkëve të Deçanit, një tjetër prej tana bareshave. Unë kam me udhtu prej Kosove e dej në Amerikë e du me ju ba pjesë të brallës tem. Nona dysh? Oj. Oj. Bëjesha mu jerdhe. Oh, nëna dysh. O, pas e morë malli me të pa. O, dhe mu mu kanë qorru sytë me të pa. O, mirë se erdhe, Oh, kur si e era konë, kur kur s'të këm pa. Po s'më ke pa se unë s'jëm konë këtu, jëm konë atje në shehër. Në sheher, s'mu erdhe pi sheherit, Erdha, që po. t'vishe. Hajde në katun, hajde, po. Oh, kjo era, era e nanës, era duve. Oh. A ullëm pak bëj ma Po, bet si këtë po, një po, herë? po, po, që shio si për herë. A, nana dysh. Kur jëm konë e vogël, të na herë visha, veç me ta marrë erën e nanës se nona më hupët nëpër, nëpër sy, nuk bjen men hiq. Që kjo erë, ma që së i ke shpirtin, era nonë. E manë mande unë njëq. Pak shumë. Pak shumë. O kone mirë, e madhe, si kur ti. Krejt Po. këtë fotografi e ka pas. Po kur, kur e dek, vëllaun e ty ju kemi rrit. Ju kemi rrit me to me të lops. Me to me të lops? Me të lops. të kemi rrit. Po, jo gjinit a? Jo gjinit, ku me marrë gjinit. A e din katuni a jo? Jo, jo, se din katuni, mos kallxo. Mos kallxo, se qështu e ke pas nënën të mirë, po të smute, të dershme. Me nxiu ka rrit. Ama e di, më ke thonë, më thojshe që e kalon amanet me, me kur të martona, kur vjen vakti, me martu me zakonet tona, që i kem. Qashtu ke me të martu, qysh i kem zakonet, me konagjesh, me vesht katunit, me të tëna qysh janë konë traditat, qysh ka pas qef nëna jote. Qashtu kemi abu. Unë e di si qashtu ke me t'i bo, se e di qysh don ajo, qysh ka pas qef. Qika jeme, mos u mërzit, ishalla ta falë Zoti shnetën, e të punon shneta i gvalli tëna të mirat. Edhe këqyri tëna me sy qelë, rreth e më rreth. Këqyri qikat, hapi syt, qanu në kom, rreni shplot. Tëni natën e konagjeqit, unë se konagjeqi, nëmësën e veshim në tesha tona, edhe u mbledhshin gratë, hike në konagjeq të ujkajt, atëherë, qysh bëjshin huj, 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 huj. Huj, huj, huj. Po vin krushqit o leqe, leqe, si kur grato pa musteqe, si kur grato pa musteqe. Wallahin, kur s'ma shkon për leqenik. Tëna herë leqenikin ma të mirin e kom qitë. Çdo herë, do me thonë, sabah hëm sabah, e marojsha, përcjellsha me menele, e mersha me veti, atëherë në sheherë në studime. Bile bile edhe aty mbe studentave ja marojsha, e qesha në konvikt, si shish pa mësu ata me hangër mirë. Wallahin, gishtat t'lpishin, e shtrojshëm krejt aty për merak tavolinën. Edhe hajshëm, era mos. Ma kujtoj ke shpin, ma kujtoj ke babën, vllajin. Oh, vllajin. E, e. Valla, me konë baresh, po mirë është. Privilegj mëre, ato qikat e sherit punën tem, s'un e bajnë. Jo, vëllahin, mi mjel, për, për të mjelin ato dhete, lopte. Po çfarë ti? Ma zërë është mi mjel dhete lopte, se me shku atje me jep kredit 200.000 euro, a qa bojnë ato? E ta në ditën që aty në zyre. Po, nejse. Edhe ky katuni janë krejt, vëllahin, uf, kanë shku krejt jashtë. Krejt u shpraz, krejt. Kush s'ka met këto? Po, është ky, ky kojshia, bolli zahmet shumë është, shok i babs. Tani, është edhe limi, çobani, se limi është i mirë, krejt punët m'i kryn. Qa t'i tham, aj, meherë. E është edhe motra vet, Dudja. Dudja xheloze n'shpirt, veç m'imiton. Po, hajt, se m'u ftoh valla hile. Ah, asha zotën, që tënë kë ven, pa djem të ri, jo po shkoj në Gjermani, jo po shkoj në Zvicër, jo në Itali, jo në Sloveni, i lulëzojnë venet e huja, veni vet shkret. Kanë meqë veç do pleq, Po pleqve, kush ja ka pa hajrin? A mahet shpia me pleq? Ata pleq një dit, tybe, tutna kanë me metë edhe përmi dhe, s'ka kush i shtin dhe. Ja, katuni shkret, gjithë ky ven, Pa asi njeri. E kom i shok që tu është plak edhe aj. Plak, po qaj shok më ka metë krejt. Bën zonë ti te dera e oborrit shkyhesh. Ai plak, në ty bën të nift. Që? Mos më besofshi. Që e provojmë. Oj, zot i shpis! Ja, s'ka. Jo, jo që kaq sa bona zane. Top me qitë plakës një nodë. Plak mo. He, taksirate. Shka me bo, de? Po i tybe, Plak, plak, po, kur të mdes edhe që ky e ka me marrë në qafë, s'ka me kanë e qeli gojën këtë farë katuni. E ka i farë qike, e i burrë s'dorohet hiq. Tybe më pas martu ajo farë qike, kush s'e kish pas? Pa jo, mërë, për... Me që ato men, tybe t'ja ka marrë kush. Që, që pe provoj edhe një herë, po bëj zo. Oj, zot i shpis! Aha. U nguju mingja në kullë. Ej, zot i shpis! O, hajde, hajde! Hajde se burri që o burrë, nuk ik meniherë. Hajde, bërëm. Baba n'odë është. Oj, zot i shpis, thirra une. Pse unë e zoja shpis jam? He, ti e zoja shpis. Po vetë. A janë burrat këtu? Baba është n'odë. Burrat, nejse dhe baba mirë që koka n'odë, po... Oh, Mu pas kanë e mirë ati pa, pasha bacën, ishe martu më ti, se shoqet e tua, ma ti janë tu çu fëmi në shkollë. Qikat e mia. Po, po. Namin e ki bo ti. I ke martu qikat hala djep. S'i kanë le meniherë te burri. Pse m'i lanë sikur ti mu tarahen me telefon n'dorë arave të poshtë e përpjeta? Këqyr bacë. Unë e kom kry shkollë, baca. Ti që ke kry shkollë, për ty rrnohti largti, se qëta të rrethit të njohin e ty ben të marrin. Qysh more munësh m'i thonë qikës një njeri që ditë e për ditë rrin me to, han buke, tona t'i don me to, me i thonë këto fjalë. Po dhe unë jam një farë burri e kom lanë njerëz në këtë shpi, kom fshi e kom la e kom kry punë ma të rana. Qiko, lej fjalët, po unë le kryt e punë, se i kom thonë edhe atij babës tënd, po edhe ai s'po merr vesh. Baba jem shumë mirë i din punët e veta. Edhe unë e vëllai jena qësaj shpije. A po nalesh për zotin? Nala une kur ti hin mrena. Qatëherë nala une. Ai po hi, po çka? Hajt, po të pret baba se me to të shkon muhabeti. Me mu hiq. Ton katuni kanë kojshi. Po çka e kom unë qito temin që në shporet druve e kisha shti. Nuk sheh. Bardhë e zi e terr, në tanë katunin veç njell kacafet. Babës kryt lëmsh, lëmsh ja ka bo. E s'o reni me hi n'odë pa to. Tuj pleqnu e tuj qelldis, na ka hup renin krejt, komplet shpisë. Hajde, gjog. Hejj. Hajde, ec. Pa të e lodhë? Jo, ka pak. Qysh je, bac? E mirë, a po rritesh? Mirë, mirë. Lejen e qarkullimit edhe librezën e kuajve. A je mirë ti? Mirë jem. Zoti polica që i ki punta. Mirë jem. Qysh je ti? Mirë, faleminderit, mirë, po po, po shkojmë qështu. Lejen e qarkullimit edhe librezën e kuajve. Sa kuaj kanë të, të kuaj? Sa kuaj fuqi? O, Allah, këta janë të fort, si në katun, në katun ma të fort. Boll, boll, tash boll, lejen e qarkullimit. Që e marrë të i lypë, jam, po, ka dole, mos... Vogla që të bas, i kom, i kom lyp L, me kanë pru S. Po, o, o, të li farë roba qepë si o bo sot. Po, po, lejen e qarkullimit. Që e marrë ka dole, mos unë se... Si vjet, kur qysh s'ka marrë koha. Pasha Zotin, as borë, as shi, as dilli, amo për tokë, mos vetë bereqeti nuk bëhet hiç, që ka shihet. Ja. Hala të të prit jam, lejen. Zoti polic, une, une, jem ka i lypi, po bash kurkun nuk janë. Nuk po di, Këqyra gjithë po nuk, nuk jem ka i gjoj. Ah, të pas kanë marrë në qafë me këta pantolla. Të vogla mi kanë pru. Po, a, po, nuk i ki hiç domethonë, a? Jo, jo, nuk janë kurkun, se unë dikun duhet mi pas, po nuk po di ku janë pështjella. Pa, të kallzojmë drejt. A, nuk i ki hiç, as i ki me veti? Nuk i kom me veti. Shko merre pra, unë edhe në kotë e më shtë të pres. Hajt shpejt. Jo, më çfarë, s'kom hiç, po çfarë, çfarë leje, po s'kom pas kurrë. Ti a mu, mu hajgare po bën, a? Ha? O, val... Qysh je? A je mirë? A u lodhe? Çka lodhe? Çe, çka ki dalë? Hajde kallzom bac, çka ki dalë? O, vallaj, po... Veç pak! Se i kam dhe të po pa mi bo qitash. Mirë. Vazhdo, çka ke tu fol? Vallahi, unë i kom fajet. Se kem një baresh në katun, që kur i kry punë pun të hallkit, nuk merrna me punë të mija, që kjo është mër burrë. Çfarë baresh e bas, çfarë punë ki kry? është një baresh që tu edhe unë ja kry, që është do punë asaj, o unë e kom faj, si shkoj të i kry punë E lëre dëshirë? A menove? E menova, vëlloj. Preke? Që to? Hupe. Shënosh kofshëm. Ti! A e qëllova? A ta këndoj një kongë? Çfarë konge? Vim vaporat, moj nonë. Ja, ja s'po pëlqen. Merre sharkin. Ah, do mu kuj. Ah. Gjithë kallzova mi kanë pru S, L i kom Jo, jo, e vrejta prej fillimit jam të të kqyrë. Boll tash, nuk kongën. Ja s'më pëlqen. Tjetër. Ja s'më pëlqen, tjetër. Mirë thash, mirë boll. Shumë mirë është. Mirë është boll. Domethonë të pëlqej, a? Shumë mirë. Shumë mirë. Koxha talent jo ma? Kallzom ti. Çka Baresha ku e ka shpinë? Baresha që me njëherë qëtu në të kthesë. Do dyrë të mëdhaja janë, ngjyrë bojkafe. Ngëm. Merri këta kuaj, shko te shpia, kry punë që kemi kry Bareshës, edhe mos u më me ta. A o bob? Po thu, me najtën te Baresha krejta. Ja, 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 nuk ka reni Bareshës ti. Ti merri këta, çoj te shpia edhe kry punë që kemi kry. Ose ose me ndryshe ti konfiskoj. Mor burrë. Hec, boll tash, hec. Hec! Jo, jo, po ti më dhe... Jo, hec, hec! Oh, ani, ani, po shkoj po ja kryj unë Bareshës e nuk dal mo. Hec, po të them. Hajde! Hej! Hyjo, haj! Hajde, gjog! Hajde, hec! Hajde, gjog! Hajde, hec! Hajde, hec! Atë... Hajde, hec! Hajde! Hajde, hec! Ej, ku tha që e ka, çfarë ngjyre e ka dyrt ajo? Hajde! O, ngjyrë, ngjyrë boj kafe i ka! Hajde, hec! Do duhet të mdoja, mos harro! Hajde, hec! Hajde, hec! Hajde, hec! Hajde, hajde, gjog! Hajde, hajde, hajde! Hajde! Hajde, hec! Po, kojshi, ku e plake ditën sot? A ke kun, e qa e? Jo, valla, jom çu herët, edhe i kum qitë gjonë, qanë i nëpër ara, edhe kurgjo. Shumë mirë paske bo. Gati, gjysa e ditës paska shkue. E tash, këtë gjysën tjetër e kalon edhe ma kollaj bile. Kështu kalon dita, javët, mujt, vitet, edhe kështu po plakemi dita ditës. Po, valla, po. Po plakum. Po a ka noj tren katun a, e ke pa kun Bareshën a? Bareshën, po, Pe shoh për dit, po tarahenet nëpër ara, me dhen, me atë far telefoni n'dorë. Me telefon? Po për dit po të thom vallahi. Foli pak se tu majt telefonin n'dorë, qysh do të e fjala? Kur të vijnë met, ikin dhentë, a telefonit i hup met. Ka me ta hup naj dhen, naj dit, edhe ka me të nxjerr telashe. O Hasan, mos ja baj gajlen çikës teme. Po jo bre se s'pja boj gajlen, po o kon gjenerat me qikat mijat, të mijat i kum rahatue, po kom qef si kojshi që jemi, me rahatu edhe tonën. A, faleminderit se ki. Po tjetër, tjetër, a ka, a ke ni naj fjalë në këtë katun, a jo? Ja, a po? Çka? Po, e, e kishin pru i polic t'ri. Polic t'ri? Po, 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 pi Prishtinës e kishin pru. Po polic këtu kemi boll more, pse e paskan pru? Kemi, kemi, po ai polici, po tham une, sigurisht e ka bo naj sherr atje, e si dënim e kanë pru këtu te na, tani ai polici me na dënu neva. Çka po di une? E, hajr koft, hajr koft. Hajde çika jem. Ja pruna kaj kafe, bab. Ani mirë Sa të bohet hazër buka. A njeve që kish ndodhë? Çka? O, jo, ty nuk po thom, po çikës teme. Qa, bab? E kishin sjell një polic prej Prishtine në katon. Po? Çika jeme ki kujdes. Mos u hen anej e knej se edhe pa leje je bile. Po s'qa bi leja mu baba unë e kerr s'kam, veç të m'i dënofshin delet, ose të ma marrtë policia naj dash. Izën kojshi se u çova. Po rri, rri t'i pim kafe. Pije veç e ne e këtu s'ka mo. Hajde çika jeme. Ulu. Hajde, baba. Çika jeme duhet me pas kujdes. Si sillesh. Pa e ka moshën e. Po, po, pse në si thash? Tu më djeta, ti, shok polic, le mos o merr me qenë. A je, a qysh je? Basi, o lodha si kalove. Prej ka je bre, se s'pasna pa kësaj të pari ma herët, koke prej larg dika. Ja, bac, i ri jam detyrë më kanë pru këtu. Në detyrë tash gjithë ki me nejt këtu, a? Gjithë, bac, më kanë pru këtu tash. Pa i vallahi, badihava bre bac t'pasken pru se këtu, në këtë katun, pas një tre djem të ri edhe, edhe i qikë është, s'ka njerëz. Qa me bo, bac? Tash të? O, taksirati më zuni. Ja kom dënu një farë ministrit djallin, te kalim shpejtësie, tani mu hak merren që shtë që, ata presin që, presin që më dhon dorëheqje, unë s'dhash dorëheqje, ka transferu që të. Pore s'dhe? Ja, s'dhash bac. Boll mirë pas ke bon. Po ti me të vetë kështu, ti a merresh veç me ligj, a dhe me, me magji, kështu me të bome. Unë e bac veç me tejkalim shpejtësie. Që me tejkalim shpejtësie. Boll mirë bre po, qyre, e kemi një farë qike që tu, një farë, një farë bareshe. O, është qike mirë bre zoti, mos e vraft. Po, na ka met n'derë. A i kanë bo magji, as diçka, s'ka kush që e hek pi këtu. Qa me bo tash unë bac? Pa i, elbete bre me mujt me rahatu diqysh. Ku e ka shpinë e? Që që tu? U kry bac, u kry. Se, bac, i kom, mi kanë pru es, që të të vogla mi kanë pru, se es po moj, jem ku ka pak. A po, a? Po nga bac, mu ma lënë dorë këtë farë pune. Si të shën, komunikacion, ja dhonë një dy gjoba edhe ja qeli, syt ja qeli. Po ja qelshe, boll mirë po ja bëjshe. I koj the që ki, ki jeti? I Prishtinës, bac. I Prishtinës. Pa. Hasan hajni! Që edhe çfarë gjenerate e poshtër, që që është bërtasin, a ty të thanë, a? Bac, unë e kam emnin Besnik Besi. Besnik Besi, ja s'pas kam thonë ty. Që ki emnin ti? Unë Hasan. Pas mu s'm kam thonë, ja. Hajde bac. Hasan hajni! Ua, hajni! A, bre Lim burri, oh, sa mirë bone që më thirre n'darkë. Jem rrit bashke, knojshëm bashke, shumë ka marrë malli. Vallahi. Ditën me gjatë unë Qysh i keni gjatë ju atje, mirë? Mirë, vallahi, nuk janë, nuk janë keq aty me hongër, po kanë boll. Ish vallahi, më paska pa marrë malli edhe mu për ty. Vallahi, shumë mirë bone që më thirre. Ku, ku po kënë hajde marrë gëzuar. Ha mu bo qefi si të pash, pasha, pasha një zot. Edhe mu shumë. Haj, bre burr. Mirë bre, po kur gentleman bre s'u bane? Kur? Qka se mu si si fjalla kam kujtohet, po nuk me kuptoj, a din kuptimi nuk po ja di. Gentle, qa, qa po i bjen që kjo? Gentleman, me respektu gratë, femnat, kur hina me ma marrë jaknën, me ma majt aty, me ma ngre karrigën e, që kjo gentleman? Ai, burr, po, A e mur kamarieri po e ta qeli derën? Po e po kamarieri. Ta pruni karrikën, ta heki jaknën, edhe ta ulët, ta shumë na me marrë rolin kamarieri, ta që ka po thuti? Jo, jo, mirë, mirë, vallai, boll e ki mirë. Ti qa se deshe jaknën tone? Jo, mër mu nuk më tha, e që po e desh, edhe unë ju kanë ardhë diqysh, po më jep të. Sot jam zeta. Jo, mër, po ti e ki kollaj, se ti e nga, nga të, o gjakut. Allah i la të kanë zë shpinë ajës. Po I, i, bre burr, vallai, knaqe. Ku, ku? A më besëm pas ka pa marrë malli. A ta knoj një kongë? Jo, jo, jo. Jo, mër, po ta knoj. O, po, po, a ta knoj. O, ta knoj ato. Vinë vaporët. O, a hile mos thuj që i ardhët me kerr me kali. O, me kerr me kali, më krejt. O, krejt kanë qef kongë për sharkia. Ta knoj, a t'ja nisi? Ma vonë mërë. O, jo, o, burr, le. Hani mër burr, hani e, e ljonë, po... Hi, hi. Thot, pas ka parë marrë malli për ty, ja? Edhe mu, vëllaj. E, një sen po ta thëmë. Amo për një me i e bukur, a? Faleminderit shumë. Ku, ku, vallaj burr, nuk, nuk muj me përshkru, që, që, që moment, nuk e di, si, hiq, nuk, nuk kom fjallë që pas ka pa marrë malli Edhe a din që për të ty. marrë me veti. Me Fal. që qëllu. Qa ko me veti, hajde. Mos e më thuj më ke marrë leqenik. Po, vallaj, leqenik. Ma burr, ma burr leqenik. Po. Ku, ku. A di si... Unë e kënë pa leqenik nuk dal. Si leqenik yt nuk ka kërkon. O krejt ushqimet e restoranit me pru, leqenik yt, i u burr. Ja, që isha atje në shehër studenta, veç po ta bitu, le, Allah. Vallahi e zoja. Qëtë ma marrë, qëtë, a ta knoj një kongë që tash? O, a më them o burr, o, po ta knoj një kongë që tash, si, hajt bre burr, si një, veç ta knoj një qërë, qërë, o, edhe të pelqen, a ta knoj, që? A, cilën pe don, veç kallzom ti cilën pe don, unë nuk pritoj ja nisi për ty. More le, këtë farë sharkie këtu? Hajt mor burr, se nuk bëhet nomi, tje tje t'ja groj, Po që e më ti? Le, le, një Ani, ani, pe, Le, një herë kallzëm qysh kalove me shoqen teme. Ho, jemi knaq, o burr. Jemi ulë qëtu, kem bo muhabet, o i shkon tërë, uni, ka hongër buk, sikur me pa konë hera fundit, pasha zotin, edhe të kom marrë, e kom qitë nëpër mal kësodin bjeshkë, kemi shetit, u lodhë, që kom lodhë, kështu për një me, edhe tani e kom marrë, e kom hypë në kali, o burra jo, po mor hera, po si kish pa hypë burrë në kali, ju do interesant, te kom shetit anej, e kënej, veç knaq jemi a din. Po, a? Pa burrë, mos, mos, a, mos, mos vetë që unë. Nuk kallzoj heq ajo? Nuk kallzoj? Jo, se a di çka më dha. E shetita, ja bona këtë qefin, tanë atë mirë, ja bona, dhe a di çka më dha në fund? Ha, valla, tha nuk po më pelqen katuni, se e si shmësun në katun, nuk ju do ke ajri, po, nuk ju do ke... Ajri pastër ja ka zonë frymën, asaj, po, qatë, qatë, puna. A ta kënoj një kongë që tash, e më the në fund, pasha zotin, më the në fund, hajt bre burrë ta kënoj se valloj, i ha. Hajt, nesja, nesja. Storohet kë. E, bohë mirë, e, po deloj në të pojë, o, kurot pojë, sho, o, zemre në makinoj që. O kur po qovoj zemre në maj knoj që o kur o po ke qoj që katoj në poj që. Asht kja duda rrumullake, me sa ki zruve del mramje. E shtirë sa dush, e xheloze n'shpirt, po thot kja baresha, asht si pelja e grajist. Kun s'len ven pa fol për mu, tana anët llugë tu e qu. Vallahi, bilahi, po bëj be, me qitë në sheher, krejt i rreh. Ishalla zoti ja çon ni burrë, e njet sheherit. Që s'ka pa e grue kurrë. Oj shehide, koj me lote, e mon me shehide, Kur lujshim me tope, lujshim top shehide. A trut, o me top plastikut, nëpër... Aj, motra jeme! Hajde, vllavi jem! Alla ma e mira nër burra je. Çka je tu thonë bre se me të hi bisht sa ki të kallzaj? Ku ke o vllavi jem ma i miri? Alla, që sa erdha. Kesh në zonë pak. A je mirë ti, a që i ki punta? Mirë jam, bukën ta kom bo, mrena e ki n'shporet veç e qel e nxehtë valësht. A, nuk muj heq une. Ta, e kom kry une. Pse çka hangre ti? Ku ke? Kesh, që atje ku kesh, ma kanë pru bukën, krejt kom hongër. Ec, fill kallzëm, fill kallzëm. Restoran me bareshën. Me bareshën, hala ti mas saja? Jo, mor veç restoran kem kurgjo tjetër, hiq. S'po të vjen, marre s'po të vjen. Në restoran me bareshën ti, a unë këtu tu qa dru edhe tu menu për ty. Ani bre motër, faleminderit, ti si ke menu për mu, ti e ke bo bukën, e ha nesër. Nesër, nesër e han, e han nesër. Besa, as nesër nuk muj. Që që du e kom edhe për ma vonë edhe për nesër. Qa ki atë? Leqenik. Leqenik. E ke qu në restoran. I ke knu kong, edhe jo në shpi me leqenikun e saja, çka ka leqeniku i saj ma shumë se jemi? Dy lugë mazë ma shumë. Po de, dy lugë mazë, kurgjo ma shumë s'ka. Po, po qitu është aj sekreti, se është ma e mirë leqeniki i bareshës. Po, a, hec, për inat kimi qa dy metra dru. Hec, kape sakicën? Jo dy metra, po 5 metra kom i qa edhe tu knu E s'kom u mërzit, hiq. A kom nejt me bareshën? Ty ben të ke hongër këta leqenik. Ani more? Me bareshën, me bareshën. Doj me lu mas asoj bareshe. Oj, je. Mira. Pës, pës, pës. Hen! Mirëdita? Mirëdita. Kush je ti? A je ti Barisha? Po. Është një këbeshi. Qysh? Është pak se... S'po ta kom me ngjy. Me lok pak. Ah, okay. Njëherë, Besnik Besi. Barisha? Vjen mirë. Që ta shtu? Preke? Që to? Hupe. Shë në shkoshëm. Barisha jam jashtë. Mirë, mirë, kry, kry. Po vëllojnë.